Lee Gon-hyun është shembull tipik i problemit të madh me ekonominë e Koresë e Jugut, ku thjesht nuk ka punë të mjaftueshme për të rinjtë. Gati 30% e të rinjve si Lee janë të papunë ose të punësuar me orar të kufizuar. Ka vende pune vetëm me orar të pjesëshëm në këtë treg pune. Puna ime thjesht nuk më siguronte të ardhurat të mjaftueshme. Pas arritjes së një moshe të caktuar, askush nuk dëshiron të kërkojë ndihmë nga prindrit, thot ai. Lee nuk ishte nevojë ta bënte këtë. Ai është një nga 10 mijëra koreano-jugor që marrin rregullisht pagesa direkte nga qeveria, thjesht sepse ata janë 24 vjeç. Kjo është pjesë e projektit të guximshëm ekonomik të një province pranë Seulit, e cila po shpërndan gjithnjë më shumë para për qytetarët e saj. Përveç ndihmës direkte financiare për 24 vjeçarët, provinca po ofron pagesa direkte edhe për të gjithë të tjerët për shkak të pandemisë. Parat duhet të shpenzohen në bizneset vendase ose ato skadojnë, një politik që pëlqejnë shumë pronarët e bizneseve. Fondet ka qenë një ndihmë e madhe për tregun tonë. Ne tani kemi klientë të cilët zakonisht nuk blinin kurrë në tregun lokal, thot Lee Chang-wan, kryetari i shoqatës së tregtarëve të Gyeongju-t. Projekti drejtohet nga guvernatori i provincës Lee Jae-myung. Ai beson se përfundimisht të gjithë koreano-jugorët duhet të marrin paga direkte universale. Kjo do të ndihmonte konsumin, do të çonte në rritjen e kërkesave për produkte, më shumë punësim dhe më shumë investime. Kjo do të ndodhë në të ardhmen, nuk mund ta shmangim për shkak të revolucionit të katërt industrial, thot Lee Jae-myung, guvernatori i provincës së Gyeongju-t. Korea e Jugut, një nga shoqëritë më të përparuara në aspektin teknologjik në botë, është në ballë të këtij revolucioni. Telefonat celular dhe teknologjitë e tjera kanë ndryshuar ose madje edhe eliminuar shumë ndërveprime mes njerëzve. Pandemia e ka përshpejtuar këtë prirje duke krijuar një mjedis pa kontakt fizik. Deri më tani, pagesa universale ishte vetëm një teori në librat shkollor, por me ardhin e pandemis, ne kemi parë mjedisin digital dhe eliminimin e kontaktit fizik që solli. Gjithashtu ne kemi parë se si puna fizike nuk nevojitet aq shumë për të prodhuar gjëra. Unë mendoj se kjo ide po merr një shtytje, thot Lee Jae-myung, guvernatori i provincës Gyeongju. Kjo ide ka marr aq shumë vrull sa që guvernatori Lee është një nga kandidatët kryesor për të bërë president i vendit vitin arshëm. Megjithatë, ai ka shumë kritik. Ajo që mbështetjet e pagës universale nuk e kuptojnë është se individet kanë nevojë për para dhe shërbime publike, dhe shteti duhet t'i sigurojë ato shërbime, por ato shërbime do të shkatërroheshin nëse miratohet pagesa universale, thot profesori i Universitetit Myeongji, Woo Sek-yin. Kritikët thonë se pagesa universale është thjesht një ide populiste dhe një mjet për të fituar vota. Ata preferojnë programe më të fokusuara të mirëqenjes sociale për të ndihmuar vetëm ata në nevojë. Por pagesat direkte me para në dorë janë duke u bërë një prirje globale. Në Shtetet e Bashkuara, disa pagesa universale stimuluese kanë shkuar direkt në llogaritë bankare të banorëve të kualifikuar. So, I think there was already generally a direct... Mendoj se ekzistonte një prirje drejt pranimit të pagesave universale në një formë apo në një tjetër. Por COVID-19 mbase e shpejtoi atë, thot Alejandra Grindal, ekonomiste në organizatën kërkimore Ned Davis. Nuk është e qartë nëse kjo prirje do të vazhdojë pas përfundimit të pandemisë së koronavirusit.